Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Andis Salla në vijim të turit të dëgjesave me fermerët për hartimin e skemës kombëtare 2026 zhvilloi takime në qarkun e Shkodrës. Gjatë takimit në Shkodër, kryetari i bashkisë u shpreh se përmes bashkëpunimit të ngushtë mes pushtetit vendor dhe Ministrisë së Bujqësisë, mbështetja për fermerët do të jetë më e qëndrueshme dhe zinxhiri i suksesit është i garantuar. Ato transformime që po vinë në Shkodër dhe që po i shohim ditë për ditë, që kanë bënë me riktimin e Shkodrës në një qendër rajonale, një qendër të zhvilluar, me më shumë investime, me më shumë turist. Ajo nuk mund të bëhet pa një mbështetje të fortë të një zhvillimi rural dhe pa ju mbështetur ju në punën tuaj. Është pjesë e zinxhirit të suksesit edhe të zhvillimit të qytetit. Por nëse ne do jemi së bashku me politika, me Ministrinë e Bujqësisë, të cilat e maksimizojnë punën tuaj, e mbështesin ju, i gjithë zinxhiri i suksesit të qytetit është absolutisht i garantuar fal këtij bashkëpunimi. Gjatë dëgjesës me fermerët, ministri Andis Salla theksoi rëndësinë e dialogut të drejtë për drejtë si një mjet thelbësor për identifikimin e problematikave reale në terren dhe për ndërtimin e një skeme mbështetëse sa më të drejtë dhe gjithëpërfshirëse. Bashkë me kryetarin kemi diskutuar dhe jemi duke menduar për të krijuar SHBB-t, bashkimet e fermerëve që lidhen me një ekonomi tjetër. Duhet që ne të jemi të bashkuar në ferma më të mëdha, në mënyrë që ne të përfitojmë nga fondet e tyre, por edhe të krijojmë një ekonomi të vendit më të madhe, duke qenë se bashkia do të futet në rol si garanti i procesit të punës tuaj, ku ju do të jeni bashkë, secili ka fitimin e vet, por ne nesër krijojmë një tjetër pol ekonomik. Dhe kjo duhet që të organizohemi dhe të krijojmë ne një mënyrë më të mirë. Ne kemi modelet, i kemi në ministri, po duam që t'i shtrim në gjithë Shqipërinë, që ne të fillojmë të krijojmë dhe në Shkodër modelet e bashkimit fermerëve, që të aplikojmë dhe të kemi një proces sa më të madh, sa më të mirë dhe të përfitojmë nga fondet e bashkimit evropian. Gjithë ne bashkë me bashkinë, me të gjithë garancinë sovrane që ka vënë qeveria shqiptare, prej 250 milion eurosh, garanci e cila ju mund të aplikoni për një kredi 2% interes dhe ne hym garant, bashkia hym garant, dhe secili për jush ngrej fermën dhe ngrej një tjetër nivel punën dhe biznesin e vetë. Ai nënvizoi se skema kombëtare 2026 do të bazohet në parime të qarta, transparente dhe të barabarta për të gjithë fermerët. Turi i dëgjesave për skemën kombëtare 2026 do të vijojë edhe në qarqe të tjera të vendit me synim që politikat mbështetëse të ndërtohen mbi kontributin e drejtë për drejtë të fermerëve dhe në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian.